Meni të mektepi hoxës, mi ju ka dasht hoxëa diçka. I bjen deraj, s'lëviz zan, këthen. Sa u largua që doli hoxëa për mektepit? Tha o ti, u këthi tha, o që tha ati je, tha po. Tha po i rash deras, tha, nuk u. O tha, unë kështë e falë, tha dreken. A fmit i kam, tha, jam tim su fmit, tha të katunit. Tha si e tha fmit katunit, tha po s'njeva kur gjo, tha ati janë në banka hullën kejt. Tha se unë ishat e falë drekenës në fola. Si më tha fëmijët e katunit edhe kur nishur më tha su një asgjë? Po tha me artë shkolla jonë, tha një nër bank, një për mi bank, një në shpinta ti, tha. Tha kështu janë ta të shkolla. Hoxha i tha, ketë drejt, kështu i tha, ketë drejt, tha. Na të gjamija i mësojmë se e kanë babën njeri, rinë si njeri. Ju e kini mësu se e kanë babën majmun, levizin si majmuna. Kështu tha, këto sen dhe du të haronë. Këto sen të du të harronë, ma, të mos i thot ma kushi fëmijës tonë, e ke, aj, ka qenë aj majmuna, i plaki atje, të mos i thot ma kur, sepse aj kur s'ka qenë majmun, gjithmonë ka qenë njeri, na jemi njeri i ndershëm, kemi arë prej të ndershmin dhe këtë botë, khalaka kum min turabin, thumma khalaka hu min turab, thumma kale lehu kun feje kun, e këtë kam kriju prej dheut, dhe ka thonë, unë të bana të qalë, fa në fakhtu fihi min ruhi, unë e kam bërë prej shpirtit tim. Allahu ka thënë, pjesa e gjallënimit tim është në ti, o njeri, unë të kam bërë gjallë.